Ilir, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Jam në Klan, jam në Klan Kosova live dhe të thirrëm je live ta dish, të thirrëm me ta uru ditëlindjen në emën të Klan Kosovës dhe në emën të gjithë shqiptarëve. Shumë faleminderit. Mirëmëngjesi, zotri Ilir. Jam Jam Edon Bardha nga emisioni Vikend i Klan Kosovës. Faleminderit shumë që e hape telefonatën e zotri Nikollës dhe po ashtu po shfrytëzojmë rastin që unë si Bardhë, si emision Vikendi dhe si televizion Klan Kosova, t'ja urojmë 65 vjetorin juve të lindjes dhe po ashtu pensionimin. Faleminderit pamasisht shumë për gjithë kontributin që e keni dhënë për Kosovën, për Shqiptarinë, në përgjithësi, përmes këngëve dhe në forma të tjera. Jetofshi gjatë, faleminderit shumë. Faleminderit juve, shëndet të mira, suksese. Faleminderit. Takohemi patjetër ne. Faleminderit, mirë u takofshim. Më fal Ilir, ndoshta shqetësova, por ishte dëshira e gazetares dhe e gjithë neve. Tonë, tonë, kalofsh bukur.